Rezultatet e arritura në dy aktivitetet e fundit kombëtare të notit kanë qenë inkurajuese për Teutën, duke hapur rrugën për arritje më të mëdha në aktivitetet e ardhshme të programuara nga Federata Shqiptare e Notit. Në kampionatin e grup moshës 9-14 vjeç, ku Teuta u përfaqësua me 21 notar, 11 djem dhe 10 vajza, u shpallën kampion dy notarët e Teutës, Kledi Kadiu dhe Spiro Goga. Ndërkohë, pak ditë më parë në kampionatin kombëtar për të rinj dhe të rritur që u zhvillua në Tiranë, Teuta zuri vendin e dytë pas Tiranës. Për të rritur ishte Dhimitër Noçka, që zuri vendin e parë në kategorinë 50 dhe 100 metra shpinë, dhe për të rinj vendet të tjera zun Aleksandër Ngresi në 50 dhe 100 metra stil shpinë, Keti Mustafaraj në 50 dhe 100 metra stil bretkos dhe Frenc Përdaku në 1500 metra stil ilirë. Po rezultatet të kënaqshme arritën dhe notar të tillë si Joan Ceka në garat e stilit delfin për të rritur, apo më të rinj si Egi Gajo në garën e stilit bretkos, Ludvik Arifi në garat e shpinës, apo Lisa Dhimgjini dhe Nargi Golashi. Njëri prej trajnerëve të Teutës, Jurgen Fici, shprehet për ecurinë e deritanishme të notit dursak dhe sfidat e së ardhmes. Mbas disa vitesh ngërçi, kur i thojnë probleme shumë të gati 3-4 vjetë që Teuta kishte probleme, nuk arrinim dot të radhisim i disë tre ekipeve të para. Këtë kampionat të radhitëm vend 2 dhe është rezultat goxha i mirë, shumë i mirë, u paraqitëm me 11 notar meshkuj. Jemi të kënaqur, shpresojmë që në kampionatin e ardhshëm që do zhvillohet në Tiranë, po përgatitemi shumë që të luftojmë për vendin e parë. Shpresojmë të jetë i arritshëm. Po për vajza, si kanë qenë rezultatet e Teutës? Atëherë, për vajza, ndryshe nga djemtë, masiviteti është pak më i ulët për vajza. U paraqitëm me pak vajzën në kampionatin e trive, më ndërsa të kampionati i fëmive që zhvilluan mars, patëm masivitet vajzash, por janë mosha vogël, 11, 12, 13, 14, dhe shpresojmë për të ardhme, për përgatitim e ato vajzër që të marim rezultate sa më të mirë në një të ardhme, në basë si viti, 2 vjetësh, ndoshta do jenë ato që do në prind drejt fitores, do në prind drejt fitores e ekipin të uta. Me sakrificat të shumta, notarët dhe trajnerët po mbajnë gjallë notin dursak, duke u përpjekur sa munden ta çojnë përpara këtë sport për të ruajtur traditën e pasur dhe rikthyer shkëlqimin e viteve të arta. Por ata që kanë në dorë fatet e sportit në këtë qytet i kanë një borxh noti dursak, pishinën e qytetit, e cila prej vitesh është lënë në harrez, duke e lënë në degradim të plot.